vërtetimi i thënieve që ka thënë zonja Klosi. Po të shikojmë deklaratën e saj paraprake kur është pyetur mbi këtë shumë parash, ajo flet për të ardhurat që ja ka dërguar xhaxhai i saj dhe nusja e xhaxhait të saj, të cilët jetojnë si emigrant për vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ja kishin lënë këto para cash pikërisht zonjës Klosi për të rregulluar shtëpinë e tyre, me sa kuptohet që është një shtëpi në Tiranë, por edhe për shkak të sëmundjes që vuan xhaxhai i saj, nga një sëmundje e rëndë, kancer. I duhet vetëm një ditë kohë prokurorisë, e cila vërtetoi në rast se si kanë përritur këto para nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a ka shkelur kohët e fundit xhaxhai i saj apo njerëz të tjerë të afërm territorin shqiptar dhe ka bërë deklaratë notariale nëse ka kaluar në territorin shqiptar më shumë se 9.999 euro, që është limiti që përcaktohet për të kaluar në një shtet tjetër një shumë parash. Dhe pikpyetja tjetër e madhe që unë shtroj në këtë rast është fakti pse gjithë këto para duhet të mbaheshin kesh në rast se ja ka dërguar xhaxhai i saj nga jashtë. Pra janë gjithë këto elementë që prokuroria besoi që do t'i kalojë në sit për të parë vërtet se nga ku kanë mbërritur këto para dhe kujt janë. Një tjetër, më fal, për të mos u zgjatur, duket paktën nga dosja e dimore që është vlerësuar si ngjarje, pra nuk ka patur tendenca nga policia nga veprimet e para, sepse për shembull dosi thuhet që ka patur dhe ka dyshime edhe për persona të tjerë. Nuk është e pamundur dyshimet e ekspertëve që një 19 vjeçar bashkë me nënën e tij me një kapacitet, po themi, formim të caktuar të arrijë të krijojë këtë skem pa u nxitur apo pa u simuluar nga persona të tjerë. Dhe ka patur në fakt edhe dyshime për një punonjës të një kompanie sigurie, me sa duket, por që në fund ka rezultuar që nuk ka lidhje me ngjarjen, ka përkuar thjesht një defekt në pallatin pranë rrugës kosovarëve ku ky shtet ka lëvizur me kohën kur është marrë dhe kasaforta, sepse 19 vjeçari Javier Dobi e vërtetuar kjo dhe nga kamerat e sigurisë, në fakt kam dhe bindin time personale nisur dhe nga materiali i dosjes, por dhe nga komunikimet që nuk ka patur dije për këtë, sepse ai nuk rezulton të jetë ngjitur lart në banesë. Ai ka patur dije për çfarë? Për vjedhjen. Dhe ai ka rrëfyer para hetuesve që ka parë vetëm që kur ka marrë nënën e tij me datën 15 dhjetor, kur ka ndodhur ngjarja, ka parë nënën e tij që teksa arrinin në banesën e tyre pranë zonës së Yzberishtit, ka hedhur një kasafort në koshin e plerave dhe parat ja ka treguar disa ditë më vonë për pa i dhënë shpjegime se ku i kishte gjetur. Kështu që prokuroria ka gjitha mundësitë, ne nuk e dimë. Përfituar, ne do të rikthehemi kësaj gjëje, se një nga gjërat kryesore është pikërisht pra, e thashë në fillim, debati është pse këto para në shtëpinë e një zyrtari të lartë në kesh, pse mbahen në shtëpi dhe dy parat e tjera, të kujt janë? Janë zonjës Klosi, personave të tjerë, pse mbahen në shtëpi, pse nuk ka denoncime? Por do ta përfundonim pak të gjithë edhe dinamikën e ngjarjes. Le të shohim dy dëshmi. E para është te Rozita Dobit në prokurori. Alda Klosi mori një banesë me qerat tek rruga e Kosovarëve dhe qëndronte me vajzën e saj. Në datë 15.12.2022, i kërkova djalit tim shtetasit Javier Dobi të më dërgonte me makinë tek banesa e Aldës. Pasi hyra në banesë, të cilën e hapa me çelësin që disponoja, bëra një kontroll për të parë se çfarë ajo kishte në banesë. Gjatë kontrollit vura re se në dhomën e gjumit në dollap, ajo mbante një kasafort e cila ishte në ngjyrë gri. Pasi e hapa atë, brenda saj konstatova se ndodheshin shuma monetare, të prerjeve 500 euro, 200 euro dhe 100 dollar. Në momentin që i pash këto shuma parash nga urrejtja që kisha krijuar ndaj shtetasës Alda Klosi, i mora parat dhe u largova më pas me mjetin e djalit tim. Shuma e parave të gjetura në banesën time është nga shuma e lekëve që ka marrë në banesën e shtetasës Alda Klosi. Përmend Rozita Dobi, urrejtje. Dinjeri është zbardhur, urrejtja, çfarë shkaku ka patur në dëshmitë e saj? Unë mendoj që kjo pjesë e dëshmisë është për të justifikuar veten, po thelbi gjithë kësaj historie është ajo